Mimrëma të ndëruar shikues, jeni me emisionin Business Plus. Sonde do të flasim për atë se sa viti që lan pas mund të jap shpresë për një vit më të mirë ekonomik dhe çfarë mund të pritet gjatë vitit 2026. Do të ndalemi te paga minimale dhe standardi jetesës, zhvillimet në tregun e punës, mungesa e fuqisë punëtore si dhe projektet kyçe infrastrukturore që ndikojnë drejt për drejt në ekonomi. Për këto tema të ftuar në studio kemi kryedarin Odës Ekonomike të Maqedonisë Veri Perëndimore, zotin Nuhi Aliu. Zotëri Aliu, përshëndetje dhe mirë se erdhët. Përshëndetje, mirë se u gjetëm. Atëherë, para se të flasim për projektet gjatë vitit 2026, nëse e shohim vitin 2025 nga perspektiva e biznesit, a mund të themi realisht se viti që e lan pas ka qenë një vit përparimi apo thjesht një vit mbijetese ekonomike dhe a ka arsye reale për optimizëm gjatë vitit 2026? Shtash kur jemi te viti 2025, patjetër duhet të them se ka pas kompani të cilët, më thonë, që kanë qenë anëtarë të Odës tonë, që kanë luftu edhe për mbijetesë. Po ka pas edhe perioda, domethënë, kur ato edhe kanë punuar mirë, domethënë kanë pas rezultate pozitive, kanë pas edhe profite. Kështu që 2025 mund ta mbullaksojmë si një vit për sektorin real pak i rënd, domethënë pak me sfida, për arsye se problemet kanë qenë të ndryshme, të natyrave të ndryshme, po nuk mund të themi se s'kan pas edhe kompani të cilat domethënë kanë punuar me profit dhe nuk kanë pas problemat mbijetesës, por në një farë mënyre ka zhvillu procesin e biznesit ashtu si kanë ditë ata edhe si janë gjetë në treg vetë me financat e veta, për arsye se ne patjetër duhet të pranojmë se kemi kompani të cilat janë edhe të fuqishme, financiarisht, dhe rezultatet e tyre edhe në top 100 i kina treguar. Kompanit më të vogla dhe të mesme kanë pas probleme, domethënë të ndryshme, sidomos hoteleria, edhe këto të restoraneve, domethënë ata që merren me restorane, me gastronomi, kanë pas më shumë të probleme, për arsye se çmimet në treg nuk kanë qenë aq stabile. Disa herë ju e dini, dashur të intervenojë qeveria, domethënë me masa administrative që të bën domethënë ngrinjen e çmimeve, që në një farë mënyre tregu mos të paraqitet si një treg, domethënë i disballim që ka, si një treg domethënë ku çmimet brenda ditës domethënë ndrohen, dhe në situata të këtilla kur kemi edhe luftra përreth, mund të themi se gjithë ato faktorë ndikojnë dhe i japin të drejtë qeverisë që të bjerë edhe vendime për t'i ngritë çmimet. Këto ishin sadokudo pak disa akcente, po takimet që i kemi pas me nivelin shtetëror, këtë duhet ta sqaroj. Për arsye se keni realizuar takime të shumta me kryeministrin, por edhe me përfaqësues tjerë të institucioneve. Më intereson ajo se sa prej këtyre problemeve, përveç disave që i përmende, janë të inkorporuara në politikat të cilat janë paralajmëruar për vitin 2026. Ne kena pas komunikim të përhershëm me institucionet, e sidomos me qeverinë, domethënë anëtarët e qeverisë, po edhe me premierin, dhe shqetësimet tona domethënë i kanë shpreh para aty, dhe gjithë programin e Odës, problematikat, edhe propozimet për të funksionu sektori real, domethënë më mirë në ekonominë e tregut të vendit tonë, i kemi shpreh problemet tona, i kemi paraqit, kemi domethënë ka gatishmëri nga qeveria, sidomos nga premieri, që të gjitha ato probleme të cilët jemi ballafaquar në vitin 2025 të mos përsëriten ato probleme, për arsye se do të kete edhe nga qeveria, edhe nga institucionet, gatishmëri që biznesin ta ndihmojnë dhe të jenë pranë biznesit,
Ato neve mund në ndihmojnë me kreditë të ndryshme. Ju e dini se edhe vitin 2025 pat një kreditë të cilën e morëm nga Hungaria dhe u nda ajo edhe për bizneset diku 250 milion euro, kështu që me një kamatë shumë simbolike që ishte domethënë një injekcion financiar për sektorin e biznesit. Nuk arritën gjithë të marrin kredi prej asaj shume, por një pjesë e madhe kanë marrë kredi. Nuk kemi shënime të sakta domethënë se sa antarë të odës tonë, antarësisë tonë kanë marrë kredi me kushtet të levërdishme, me kamata të ulta, po sigurisht se kanë pas mundësi gjithkusht të paraqitet, domethënë, sepse shpërndamja bën nëpërmjet bankave komerciale. Për këtë vit ka një paralajmërim tjetër se do të kemi edhe një kredi nga Mbretëria e Bashkuar. Shuma e cila është planifikuar është 6 miliard në total, mirë po ende nuk dihet se si do të rrjedhin procedura. Vetëm vetat borç pak për pyetjen e parë që tha ato problemet të cilat i kemi pas 2025 dhe takimet që i kemi pas, a japin shpresë 2026, japin shpresë. Këtë shpresë domethënë e japin në atë mënyrë institucionet se 2026 duhet të jetë domethënë edhe kreditimi, edhe normat e kamatas, edhe gjithandej domethënë çka kanë ato në disponim dhe të cilat mund t'i marrin me vendimet të qeverisë, do t'a bëjnë për biznesin. Ka gatishmëri. Kështu që zbesoj që 2026 mund të përcillen të njëjtat probleme të cilat i kemi pas 2025. Në rregull, tani ndalemi te një pyetje e cila është mjaft aktuale periudhën e fundit, ajo është paga minimale. Oda ekonomike e Maqedonisë Veri Perëndimore vitin e kaluar kërkoi që paga minimale të rritet në 500 euro dhe të ulen kontributet nga 47.7% në 32%, mirë po këto kërkesa nuk arritën të realizohen nga ana e qeverisë. Më intereson se cili është qëndrimi juaj këtë vit sa i përket pagës minimale. A keni ndryshuar qëndrim apo mbeteni ende në këtë? Domethënë, ne si odë ekonomike gjithmonë kemi qenë pro pagës minimale. Mirë po jo në mënyrë të pakontrolluar të rritet paga minimale, për arsye se unë e kam thënë edhe me një emision të TV21 se nëse shkon në mënyrë të pakontrolluar, nëse paga minimale rritet jo si rezultat i parametrave ekonomik, si rezultat i produktivitetit, i cili kur kemi produktivitet më të lartë, zvoglon shpenzimet, rritet profiti. Kështu që ne jemi për rritjen e pagës minimale dhe kemi propozuar që para 2 viteve 500 euro të jetë. Pajtohemi që të ketë rritje, po gjithmonë duke u bazuar në parametrat ekonomik që ata të kenë ndikimin e vetë në rritjen e pagës minimale. E përmenda produktivitetin, po edhe parametrat tjetër. Mirë, ne tani kemi një ligj i cili i harmonizon shpenzimet mbas pagës mesatare dhe argjimet e jetesës vitin paraprak dhe e kemi një farë formule e cila përllogaritet paga minimale, ku sipas Ministrisë së Ekonomisë duhet të kemi rritje tani në mars prej 1200 deri në 1500 denar. Sa do të ketë ndonjë rritje të pagës minimale jashtë kësaj ende nuk dihet. Shohim se palët kanë takim mes tyre, por asesi të gjejnë ndonjë gjuhë përbashkët. Keni ndonjë informacion se mund të ndodhë ndonjë rritje jashtë harmonizimit ligjor apo? Ne në mënyrë permanente si odë ekonomike domethënë e kemi përkrah konceptin e rritjes pagës minimale, po gjithmonë domethënë tjetë e kontrolluar, mos bëjmë dhe një rritje domethënë në mënyrë paushale, e cila mund të dëmton disa sektorë të ekonomisë, të cilët janë sidomos tekstilit e komponent, domethënë për arsye se atëherë ato do jenë jo konkurrent në treg. Ato ose duhet të arritin produktivitetin, që të zvoglojnë shpenzimet, që të fitojnë më shumë të hira të kenë, që të mund të mbulojnë ato paga, sado që janë minimale, për ata janë përsëri një shpenzim shumë i rëndë, për arsye se e dim se në çfarë gjendje ndodhet domethënë industria e tekstilit. Kështu që ne do të mbetemi edhe më të tje për në qëndrimet tona për rritjen e pagës minimale në odën ekonomike, për arsye se i shohim se çmimet kanë shku dhe janë rritur në mënyrë enorme, dhe ajo rritje e çmimeve domethënë nuk korespondon me rritjen e të ardhmeve personale, po edhe të pagës minimale. Pra dhe këtë vit do të mbetemi në qëndrimin që paga minimale të rritet në 500 euro. Në 500 euro, po çka kemi? Ne kemi një kusht aty.
edhe me partnerët qeveritarë, edhe me institucionet tjera, po në veçanti me premierin, kemi përmend se kjo mund të ketë sukses edhe mund mos e dëmtoje sa mendojmë ato sektorë të cilët e rritin pagën minimale, do të ketë suksesshme nëse ne, domethënë, nuk i rritim në mënyrë progresive kontributet. Kontributet duhet të rriten ose t'jenë në atë nivel të cilin edhe momentalisht paga minimale i pagun diku 32%, e jo të shkojnë në mënyrë progresive, ashtu si rritën të ardhurat, ashtu të rritet edhe kontributet, për arsye se atëherë punëdhënësit, po edhe bizneset ranohen dyfish. Edhe në një anë nga rritja e pagës minimale, edhe nga ana tjetër rritje e kontributeve, që ne këtë gjithmonë si tezë e kena mbrojtë se kontributet duhet jenë, domethënë që aty të mbetin 32% nëse rritin pagën minimale, jo të rriten në mënyrë progresive, për arsye se edhe në rajone, në vendet me të cilët kufizohemi, parafërsisht domethënë ato që aty e kanë përqindjen e kontributeve 32 deri 34% Shqipëria, Serbia, Kosova. Kështu që, më thënë, kemi modelet të tilla, ku kontributet nuk rriten në mënyrë progresive, por nuk kemi arrit ende marrëveshje me faktorin politik, dhe më thënë, drejt për drejti me këto ekipet ekonomike me të cilat disponojnë partitë të cilat janë në pushtet. Kemi aty edhe pak disa dilema, ndoshta në të ardhmen shpresojmë që edhe këtë vit të kalojë propozimi jonë për kontributet, mos rriten në mënyrë progresive. Rritja e pagës minimale po diskutohet në Këshillin Ekonomiko-Social me sindikatave qeverisë dhe organizatës së punëdhënësve, por nuk janë pjesë edhe odat ekonomike. Pse? Ndoshta kjo do të ishte pyetje e adresuar më mirë tek kryetari i Këshillit, i cili është ministri i ekonomisë, mirë po më intereson edhe cili është qëndrimi juaj në lidhje me atë se odat ekonomike nuk janë pjesë e Këshillit Ekonomiko-Social. Për arsye se vendimet që merren pikërisht për pagën minimale i prekin drejt për së drejti kompanitë apo bizneset. Bizneset. Po pikërisht këtu desha të lidhem, domethënë, meqense ato bisedojnë për pagën minimale, sa duhet të jetë, çfarë duhet të jetë, a çato paga duhet të siguron biznesi, domethënë bizneset, sektori real, po tjetë edhe oda ekonomike prezente aty, kur gjësë që nuk ka, dhe ne gjithmonë, po edhe tash, jemi të gatshëm ta japim kontributin të si oda ekonomike në sferën e marrëveshjeve të cilët bisedohet për pagat minimale. Atëherë është e natyrshme nëse jo të jemi si vendimmarrës, a kupton, po të jemi domethënë prezent gjatë diskutimeve në mënyrë që besoj se ju ndihmojmë me propozimet tona të cilët vinë nga sektori real. Ato mas shumë t'i kanë nevojë për këtë, po edhe ne si oda ekonomike duhet të jemi pjesë e atij këshilli, për arsye se mendojmë se nga ndonjëherë Këshilli Ekonomiko-Social, domethënë, mund të bjerë edhe vendime të cilët biznesi mund edhe mos i pranojë si vendime, domethënë, të cilët korrespondojnë me situatën ekonomike në të cilën jemi, kështu që do të ishte një plus edhe për ata kontributin që mund ta jepë oda aty, po edhe për ne që të jemi të njoftuar se çfarë biseda bëhen. Njerë për njerë nuk ka ndonjë marrëveshje në lidhje me pagën minimale, por do të shohim se si do të rrjedhin gjërat. I përmendëm vendet e rajonit pak më herët, nëse i shohim pagat minimale, e kemi Malin e Zi, e cila jep pagë minimale prej 600 euro, Serbia prej 500 deri 580 euro, Bosnia Hercegovina 525 euro, tani kemi Shqipërinë, e cila ka filluar nga 1 janari të paguajë pagë minimale prej 500 euro, ndërsa Maqedonia e Veriut ka pagë minimale prej 397 euro. Duke e parë këta që vendet e rajonit kanë pagë minimale prej 20 deri 30% më të lartë se vendi jonë. Parashtrohet pyetja, mund të ndikojë kjo që kemi edhe ikje të fuqisë punëtore drejt këtyre vendeve, duke pas parasysh se paga minimale përveç se është më e lartë, ne e dimë se në ekonomi ndikon edhe në rritjen e pagave të tjera, por edhe është një indikator e cila tregon për një standard të një shteti krahasuar me shtetin tjetër. Shumë pyetje me vend, domethënë është shumë e vërtetë që vendet për rreth nesh kanë paga minimale më të mëdha. Paralajmëroj edhe për Kosovën, kryeministri
që do të jetë përsëri si duket kryeministri I qeverisë Kosovës. 425 euro ka 425 euro me kushte mbas një kohe të bëjë edhe një rritje. Po 500 euro prej është shumë e rëndësishme të përcjellet, domethënë mënyra e funksionimit të ekonomive përreth që I kemi. Për arsye se shumë më lehet punëtorët atë që e përmendët ju, a ekziston rreziku ekziston për arsye se punëtori nuk mendon dy herë, nuk ka dilema. Në momentin kur do gjeje kushte më të mira, domethënë ai nuk e pyet askënd as familjen e vet, lemo kompaninë ku është I punësuar. Kështu që duhet jemi shumë të kujdesshëm. Trendin e rritjeve së pagës minimale, po jo vetëm pagës minimale, po edhe të ardhurave personale, domethënë ta përcjellim në rajon, për arsye se edhe ato pak punëtorë që na kanë bërë mund edhe ato të marrin ndonjë vendim edhe të shkojnë në tregun e fuqisë punëtore ku pagat janë më të larta. Se edhe për fuqinë punëtore, domethënë ka treg ku formohet edhe çmimi, paga e punëtorëve. Kështu që momentalisht sakta janë ato që I thatë, janë ato për një shumë janë më të mirë se ne, edhe me pagat minimale, ndoshta edhe me pagat e punëtorëve tjerë. Ne duhet bëjmë çmas që ta arrijmë. Që ti arrijmë ata, domethënë atë nivel, ta kemi edhe ne që punëtorët mos kenë lakmi që marrin ndonjë vendim që neve s'na konvenon si biznes, se ne edhe ashtu ballafaqohena me fuqinë punëtore, domethënë nuk kemi fuqi punëtore të mjaftueshme. Pikërisht për ta mbushur hendekun e mungesës së fuqisë punëtore, shohim që qeveria prej 1 janarit e ka rritur edhe kotën për punëtorë të huaj në 10.000, prej të cilëve 4.500 për punëtorë të ri. Tani parashtrohet pyetja sa ky numër është I mjaftueshëm për nevojat e tregut të punës. Duke pas parasysh që tregu ka nevojë për një numër pak më të madh të fuqisë punëtore se sa. Ashtu është, domethënë është për tu përshëndet vendimi I qeverisë duket ka qenë për rritjen e kvotës në 10.000 punëtorë. Edhe pse kjo ka qenë edhe kërkesë e Odës. Kërkesë permanente jona ka qenë në vazhdimsi, po patjetër duhet të them se domethënë kvota është e mirë se ardhur, është për të përshëndet. Mirë po ne duhet të kemi kapacitete institucionale që ato 10.000 vende pune të cilat 10.000 punëtorë të cilat e kanë derën hapur këtu për të ardhur në tregun tonë, ato kërkojnë që mos mbetet vetëm si numër në letër, por duhet ajo të realizohet në praktikë. Për të realizuar duhet disa procedura shtetërore të cilat kanë të bëjnë me ardhjen e punëtorëve nga jashtë, të thjeshtësohen edhe të bëhen më të shkurta, mos zgjasin me muj edhe se paraqisin pengesë për bizneset cilët janë të interesuara që t'i marrin këta punëtorë nga jashtë? Po, bizneset janë të interesuar t'i marrin ato punëtorët për arsye se s'kan punëtorë të mjaftueshëm. Ne kemi diçka, po gjithmonë kemi nevojë edhe për punëtorë të jashtëm. Nëse jo ekonomike, domethënë tekste veçantë kemi cektuar, gjithmonë kemi bërë presion të institucionet, sidomos të qeveria, të premieri, që kvota të rritet, por të kemi edhe kapacitet, domethënë që këtë kvotë, domethënë ta realizojmë, jo vetëm mbetet të shkruajmë në letër. Dhe porësia ime për pushtetarët edhe për qeverinë është që të thjeshtohen së më shumë procedurat për fitimin e dokumentacionit të nevojshëm për të punësuar në qeverinë e Maqedonisë, në tregun e Maqedonisë, po mendoj, në ekonominë reale, në sektorin e ekonomisë kushton shumë bizneseve. Çdo prolongim bizneseve ju sjell probleme plotësuese, shtesë, për arsye se, domethënë, gjatë asoj kohe derisa ato presin dokumentacionin, as ata nuk kanë të ardhurna, po as ne nuk kemi punëtorë të cilët I kemi planifikuar se mund të vinë në çdo moment. Kështu që besoj se këtu do të kemi mirë kuptim, janë marrë disa hapa, kanë bërë disa hapa institucionet shtetërore me, domethënë, presion të qeverisë që ato procedurat të thjeshtohen dhe të jenë sa më të kapshme
për ata që vinë këtu të ne. Kur jemi të fuqia punëtore, një shifër tjetër e cila tërkohën po përsëritet është numri të papunëve i cili paraqitet në agjencionin për punësim. Nëse i shohim dhënat e fundit, formalisht figurojnë mbi 90.000 punëtorë si të papunë. Tani, sa ka hapësirë vendi jonë që të përfitojnë nga ky numër, ti trajnojë dhe të jenë të gatshëm për tregun e punës. Edhe pse nuk dihet saktësisht se a është e vërtet se 90.000 janë të papunë, për arsye se si shohim edhe dhënat e Entitit Shtetëror të Statistikave, diku rreth 100.000 punëtorë janë të cilët punojnë në ekonominë ngri. Pra është shumë e logjikshme që një numër i madh i cili paraqitet si i papunë në agjencioni për punësim, i të kohë punon në tregun e punës. Ne jo rastësisht, oda jonë ekonomike Maqedonisë së Riperëndimore, gjithmonë e lufton ekonominë ngri. Gjithmonë ka qenë, domethënë, në anën, domethënë, e ekonomisë së rregullt, po për të arritur ekonomia e rregullt kemi propozuar edhe masat tona se si mund të arrijmë deri te ajo që ta minimizojmë. Nëse nuk mund ta eliminojmë ekonominë ngri, ekonominë të zezë, atëherë ta, domethënë, minimizojmë të jetë sa më pak prezente në ekonominë e tregut, për arsye se ato drejt për drejt i bëjnë dëm, ju bëjnë, domethënë, firmave të kompanive të cilët janë të suksesshme dhe të cilët i respektojnë ligjet dhe veprojnë mbas legjislaturës së Maqedonisë. Kështu që në atë pjesë kur është fjala për numrin e të papunëve, 90.000 a 100.000, sado që tjetë, është një numër kështu në pamje të parë, mjaft numër i madh, i cili domethënë është gjunaf mos shfrytëzohet për mos shfrytëzohet domethënë për qëllime për sektor të ndryshëm ekonomik, që tjetën marrëdhënie pune se sigurisht edhe ato kanë interes për të punësuar. Mirë po edhe ne dyshojmë se aty domethënë paraqiten ka domethënë persona të tillë që paraqiten jo për të siguruar ndonjë punë, për të gjetur ndonjë punë, enti për sigurim që është kompetent për atë punë, po ata paraqiten vetëm për të siguruar një sigurim shëndetësor. Si numër është i madh, po nëse analizojmë në aspektin kualitativ, në aspektin domethënë e kuadrave të cilët i lip tregu, që i kërkon tregu, atëherë nuk korespondojnë ai numër që është në entin e punësimit, nuk korespondojnë ato të paraqiturit aty për punë me kërkesat e tregut. Patjetër ne duhet atë shifër, atë numër prej 90.000, 100.000 të paraqitur në entin punësim, duhet të bëjnë një strategji të tillë me të cilën nëse nuk kemi, domethënë, të kualifikuar punëtor, të bëjmë kualifikimin e tyre. Unë këtë e kom propozuar, edhe drejtori që e kom propozuar, edhe të kalumit, po edhe tash pata një takim me drejtorin e entit për punësim, dhe e propozova se ju duhet vini nga të sektori real ekonomik, të odat ekonomike, dhe të bëjmë takime ku ju do mirni nga ne informatat se për cilët kuadra dhe për cilët punëtor të kualifikuar kemi nevojë që të mund qatë numër që jenë paraqit aty ta shfrytëzojmë për ekonominë tonë, sa ato i kemi këtu. Por ekonomisë, biznesit i konvenon. Nuk është edhe atë që i lehtë, për arsye duhet edhe kohë që ajo të ndodhë, mirë po është e mirë që të mirë ndonjë aktivitet. Kohë duhet, po një ditë duhet ta bëjmë, se i kemi këtu. Është mëkat mos i shfrytëzojmë ato, ose ti rikualifikojmë, ose ti riadaptojmë për një sektor i cili ka nevojë të madhe për kontribuar për punën e tyre. Kështu që unë jam i mendimit se propozimet që shkojnë nga oda, edhe te enti, po edhe te institucione tjera, se kemi nevojë për punëtor, po jo për çfarëdo lloj punëtori, punëtor të kualifikuar në ndërtimtari, në gastronomi, në hoteleri. Domethënë, nëse kemi atë kvantum të numrit të punëtorëve që paraqiten në entin për punësim, të punojmë, të gjejmë zgjidhje, të bëjmë një strategji se si ato mund nesër të inkuadrojmë në
tregun real, në ekonominë reale. Pikërisht për tullur ekonominë ngri, nga ky vit filloi të implementohet edhe ligji për angazhimin e punëtorëve sezonal, i cili lejon që njëkohësisht personat e papunë, studentët apo pensionistët të angazhohen dhe të punojnë. E shihni këtë zgjidhje për mungesën e fuqisë punëtore, apo vetëm kemi të bëjmë me formalizim të një gjendje e cila ekziston veçmë në praktikë? Unë nuk isha thënë se ajo mund të ketë ndonjë efekt, ku me ditë sa, po ta shikojmë dhe. Është mirë që kanë mund pru një ligj të tillë për angazhimin e punëtorëve, domethënë sezonal, për arsye se kemi edhe kompani të cilët janë sezonale, domethënë veprimtaria e tyre është sezonale, kështu që ato punëtorë janë mirë se ardhur për ato kompani që punojnë me sezona, që janë sezonale, edhe veprimtaria të cilave është sezonale, kështu që është i mirë se ardhur, po sa do të ketë efekt do ta shijojmë. Sipas vlerësimeve të institucioneve, diku rreth 17.000 punëtor priten që të formalizojnë të drejtën e tyre të punës, sidomos në sektorin e atyre që i përmendë edhe ti në ndërtimtari, në hoteleri dhe në sektor të tjerë të cilët i nevojiten tregut. Flasim tani për projektet kyçe apo për investimet kapitale, të cilat këtë vit janë planifikuar në nivel prej 653 milion euro, apo për çudi janë më pak për 15% krahasim me vitin paraprak. Ne e dim se Oda Ekonomike e Maqedonisë Veri Perëndimore, kur kemi të bëjmë investimet kapitale, kërkon që në nivel vjetor ato të rritën për 14%. Nëse i shohim realizimin e investimeve kapitale nga vitin e vit, shohim se ata nuk realizohen sipas planit. Atëherë parashtrohet pyetja se ku është baza reale e kësaj kërkese e cila buron nga Oda Ekonomike. Shikoni, përpilimi i buxhetit shtetëror, ekspertët të cilët kanë bërë përpilimin e buxhetit shtetëror dhe të buxhetit të shtetit për vitin 2026, domethënë sigurisht i kanë pas parasysh, domethënë informata të cilat vijnë nga investimet kapitale, se nuk janë realizuar në tërësi, duhet ta pranojmë kështu publikisht. Domethënë informat për arsye se nuk mjafton që të kemi vetëm shuma sa më të mëdha për investime kapitale. Duhet të kemi ato shumat për të cilët kemi kapacitet që t'i realizojmë. Nëse nuk kemi kapacitet për t'i realizuar, çfarë do shuma që do shkruajmë aty? Nëse në 650 miliona duket pak, mujna me shkruaj edhe 1 miliard edhe sa dojna ne, mirë po qëllimi është si t'i realizojmë ato, për arsye se ato paratë të cilat ndahen për investime kapitale, nëse mbeten të pashfrytzuara, ata, domethënë, nuk e luajnë në rolin e tyre për të cilën edhe janë parapa. Prandaj si për projektet të cilët infrastrukturore edhe për projektet të cilat janë kapitale, ne gjithmonë kemi bërë presion që për realizimin e atyre projekteve me investimet kapitale të cilat janë parapar në buxhet, duhet të bërë analiza të nevojshme se si mundet një projekt kapital të realizohet në afatet i cili është parapar. Ne problemet i kemi pikrisht të afatet e realizimit të projekteve investime. Kur ata vonohen, ato afate, atëherë, edhe këto investimet kapitale zhagiten dhe nuk shfrytëzohen, mund të jenë parapam. Për këtë vit të shfrytëzohen vitin e ardhshëm, që për vitin e ardhshëm duhet parashuim shumë të reja, jo të harxojmë ato të cilët veç kanë qenë për vitin paraprak. Dhënat e tregojnë këta. Në fakt, vitin e kaluar janë realizuar vetëm 439 milion euro nga 768 milion euro, cilët janë të parapara, apo në përqindje i bie diku rreth 61%. Që është atë desha ta elaboroj se domethënë nuk pse janë parapara më pak, nuk paraqet ndonjë dilemë të bizneset se i kanë zvoglu. Unë mendoj si ekonomist se ato i kanë zvoglu për arsye se kanë pas parasysh realizimin e investimeve të viteve paraprake, prandaj kanë shkuar me një zvoglim të vogël aty, për arsye një zvoglim të vogël të investimeve kapitale që të mund ato në tërësi të realizohen në vitin 2026. Por për të realizuar, thashë duhet edhe kapacitet. Të ketë kapacitet të menaxhmenti i
projekteve të cilat janë para pa ato investime kapitale. Nëse kemi, domethënë, projekt menaxher të suksesshëm, që janë të përgjithshëm dhe janë, domethënë, të suksesshëm dhe janë të zhdërvjellë për t'i realizuar projektet në afatin e paraparë nga ana e projektuesit, atëherë ne këtu do kemi, domethënë, përparësi dhe projekte edhe shuma e investimeve kapitale do të realizohet në tërësi. Nga perspektiva udhës ekonomike, duke pas parasysh ndikimin në biznes, por edhe në zhvillimin ekonomik, cili projekt infrastrukturor duhet të jetë prioritar gjatë këtij viti sipas jush? Shikoni, ne ende flasim për projekte infrastrukturore. Kemi edhe projekte në energjeti, kemi projekte edhe në hoteleri, kemi ashtu, po të projektet infrastrukturore ende të ne janë shumë të rëndësishëm dhe atyne duhet ju jepet prioritet për arsye se po që se ne nuk kemi probleme me infrastrukturën në shtet, i kemi rrugët të asfaltuara, rrugët i kemi, domethënë, në nivelin, mos themi të Evropës, po të Kosovës ose Shqipërisë ose Serbisë, atëherë domethënë ajo do të ndikohet drejt për drejti në rritjen edhe të investimeve, po njëkohësisht domethënë realizimi edhe i këtyre projekteve instruktorëve do të ndikon direkt edhe në eksportin e vendit, do të ndikon direkt edhe në punësimet e reja, do të ndikon direkt edhe në rritjen ekonomike, duke i realizuar këto projekte infrastrukturore. Unë do të përmendi Vizbegun, nëse si do një pyetje zonën industriale të Vizbegut, ku kemi probleme shumë të mëdha infrastrukturore sot e kësaj dite, që zonat industriale tjera nuk i kanë. Edhe pse është një nga zonat, domethënë, më së shumti që jep kontribut në buxhetin e shtetit të Maqedonisë, por institucionet shtetërore shumë pak kujdes i kushtojnë infrastrukturës, domethënë zhvillimit të më të qeshëm të asaj zone, edhe pse deri tash nuk e kanë ndihmuar asesi, asnjë euro nuk kanë investuar, këtë e kina bë me vetë kontribut, se unë vi nga zona industriale e Vizbegut. Do ta kisha veçuar, domethënë, autostradën që e kemi tash Shkup-Blac, që është shumë e rëndësishme për Maqedoninë. Domethënë, rëndësia asaj autostrade është strategjike për arsye se ajo gjithashtu ndikon edhe në zonën industriale të Vizbegut, e cila gjithashtu ajo duhet fillojë prej aty te zona industriale e Vizbegut, prej te semaforat edhe të shkon drejt deri në Blac, edhe të realizohet sa më shpejt që është e mundur, për arsye se drejt për drejti ekonomia dhe buxheti i Maqedonisë përfiton aty. Ne kemi të bëjmë, domethënë, me një komunikim me një shtet si është Kosova, të cilën ne kemi tregun më të mirë dhe më të afërt. Përse mos e rregullojmë infrastrukturën? Përse rrugët mos jenë nivelin e duhur që të rritet eksporti, domethënë, edhe i Maqedonisë për Kosovë, po njëkohësisht edhe importi, se edhe importi është shumë i rëndësishëm për të pas një balans edhe për të pas një konkurrencëshmëri në tregun tonë, që çmimet mos vinë të rriten çdo ditë. Ashtu ne po të kemi një ofertë dhe kërkesë të balancuar që mos kemi rritje të çmimeve brenda ditës 2-3 herë. E dim se ky projekt është një projekt strategjik i cili ka një rëndësi të madhe si për lidhjet tregtare, por edhe lëvizjen e qytetarëve mes Kosovës dhe Maqedonisë së Veriut, mirë po projekti për fat të keq është sërgjatur tani me vite. Është sërgjatur. E dim me potencova të se kushton bizneseve, tani për tani e dim se janë kryer vetëm 2 kilometrat e parë, ndërsa pritet 10 kilometri tjetër të filloj, mirë po nuk shohim që kanë filluar punimet dhe çfarë duhet të bëjnë institucionet që të kryejnë punën në afatet e përcaktuara. Qartë e kompyetjen, kjo garniturë qeveritare, domethënë, ka disponim për ta kryer sa më shpejt autostradën deri në Blac, për arsye se kanë bërë analizat edhe gjitha fizibilisht studi që i kanë bënë janë në favor të përfundimit sa më të shpejt të rrugës,
përfiton shteti, përfitojnë qytetarët, përfitojnë të dy shtetet në të dy anët, por më shumë ti Maqedonia është eksportuese në Kosovë. Përfiton edhe zona industriale e Vizbegut. Për arsye se momentalisht, domethënë, kemi një rrugë katastrofale, domethënë çdo ditë ballafaqohemi me incidente të ndryshme, me plasje të gomave, edhe njerëzit që kalojnë aty pranë i ikin shumë shpesh tani shumë shpesh i ikin, tash kanë filluar ka qarkorja, dalin edhe vinë këtu në Malehet. Një zonë industriale. Gjendje katastrofale. Një zonë industriale për Vizbegun t'ja vetëm disa indikatorë për ta kuptuar se sa e rëndësishme është ajo zonë. Zona industriale e Vizbegut i ka mbi 700 milion euro qarkullim. Domethënë, ka mbi 7.000 të punësuar. Zona industriale e Vizbegut ka një profit 35 milion euro në vit, i cili një profit përsëri investohet në Maqedoni, nuk del jashtë, si i kemi rastin të zona e Bunarxhikut. Në GDP-in, se në bruto prodhimin vendor, marrim pjesë si zonë industriale me 7.5%, që është një shifër goxha domethënë e madhe në aspektin e asaj, dhe është domethënë një zonë industriale edhe që është në rritje sipër. Zona industriale e Vizbegut, po ti kishte kushtet e njëjta me zonën industriale të Bunarxhikut ose ndonjë zonë tjetër ku infrastruktura garantohet nga shteti, kurse ne infrastrukturën plus edhe ka benefite të tjera, edhe benefite të tjera gjatë ndërtimit edhe gjatë punës së tij me kontributet punëtorët që spagujnë 5 vite kontribute, lloj beneficionesh që ne si kemi, po përsëri ne më shumti kontribuojmë në mbushjen e buxhetit, domethënë, prej zonës industriale të Vizbegut. Këto shteti duhet t'i ketë parasysh edhe t'i kushtojë një rëndësi pak më të madhe. Kemi premtime nga ana e premierit, po edhe nga ana e ministrive që janë përkatëse për infrastrukturën që të rregullohet rruga një ditë përpara të lëshohet në përdorim autostrada që shkon për në Blac, që na lidh me Kosovën. Dhe premtimet janë shumë të mëdha se ajo duhet të bëhet sa më shpejt. Është shpall konkursi, se kush do të jetë, domethënë, fituesi të nderit për rrugën, autostradën Shkup-Blac, kështu që premtimet janë se do të japin maksimumin institucionet që kjo rrugë sa më shpejt bëhet, sa më shpejt përfundohet, për arsye se ka efekte 2 fisht, 3 fisht për Maqedoninë. Të shpresojmë që sa më shpejt të kryhet procesa dhe ne bëjmë qytetarët janë lodhur vetëm nga përmendja nga premtimet, janë lodhur nga premtimet, po kemi premtime edhe me data të sakta se kur do të fillojnë, si do të fillojnë. E shohim një disponim që vajgi me interes të veçantë shqyqojnë autostradën. Do ta shohim se si do të vijnë i gjithë procesi. Po përsëri e mbajmë një rezervë që se kemi pas premtime deri tash, po asgjë nuk është realizuar prej atyne, të shpresojmë se këtë radhë premtimet do t'i mbajnë institucionet shtetërore. Zoti Aliu, jemi në fund të emisionit, kam edhe 2 pyetje, nëse mundet të shkurt. Një pyetje ka të bëjë me ligjin për tatimin solidar. Ode Ekonomike ishte iniciatore për shfuqizimin e këtij ligji, i cili u rrëzua nga gjykata kushtetuese në shkurt vitin e kaluar. Tani duhet t'ju kthehen kompanive 49.2 milion euro, diku nëse nuk gabohem 156 kompani. Ka filluar procesi t'ju kthehen parat apo ende janë në fazë të dakordimit se si do të kthehen? Për arsye se kemi informacione se një pjesë e madhe e kompanive janë pikërisht edhe anëtare të Odës Ekonomike. 40 kompani kemi anëtare të Odës tonë, të cilat domethënë presin kthimin e fitimit solidar. Se kanë qenë do kriteret që për të kalu, edhim për të pagu fitimin, këtë tatimin solidar, domethënë ka pas do kritere, të cilat disa kompani kanë plotësuar, disa jo. Tani parat kur do t'i marrin kompani? Odën tonë ekonomike të Maqedonisë Veriut janë diku 40 kompani. 49.2 milion euro nuk janë pak ato për ekonominë, janë domethënë sa do pak domethënë mund të kontribojnë që kompanitë të cilëve
të cilët i kanë paguajt tatim solidar, se kishte liq dhe u duftet paguhen, ato kompani një ditë e përpara presin që t'ju kthehen. Këta parat të cilët janë marrë me atë liq, i cili liq me iniciativë të odës ekonomike të Maqedonisë Veriperëndimore, ra në gjyqin kushtetues, ishte në favorin tonë dhe ato duhet t'i kthejnë. Po kthimi si kur shkon ka dalë, ka pak. Kthimi nuk është duke u bën në mënyrë ashtu si bëhet kthimi i TVSH-s në mënyrë të rregullt, në kontinuitet, po unë sa i kom informatat këtë vit ato kanë parapara ta kthejnë një transh, një ratë të shumës të cilën ato e kanë si tatim të paguam solidar, edhe transha tjetër parashihet diku në 2027. Nga një transh në vit, që është, për biznesin pak e dëmshme ajo. Kjo qeveri tash prej këtij viti fillon. Me rata. E kanë ndalë, fillon që të kthen ratën e parë, 2027 ratën e dytë, por ne do të bëjmë presion si odë ekonomike e Maqedonisë Veriperëndimore dhe më të tje, që kthimi të bëhet sa më shpejt. Në rregull, në fund kam edhe një pyetje lidhje me paralajmërimet e shumta se mund të ketë zgjedhje të parakoshme këtë vit. Çfarë do të thotë për ekonominë mbajtja e zgjedhjeve të parakoshme, duke pas parasysh se ndikon edhe në planifikimin ekonomik të bizneseve? Është e vërtetë që këto të opozitës sa herë qohen mëngjes dhe kërkojnë zgjedhje. Mirë, po të është zgjedhjet i patëm ne, zgjedhjet lokale, kështu që vendi nuk ka nevojë për zgjedhje momentalisht, ashtu bizneset mendojnë. Për arsye se çdo cikël zgjedhor ka efekt negativ te bizneset, po edhe në ekonominë, në përgjithësi në ekonominë e vendit. Prandaj ne gjithmonë jemi qëndrimet tona si biznese, si odë ekonomike e Maqedonisë Veriperëndimore, është se zgjedhjet duhet të mbahen në afatin e parapam dhe të shkruar me dokumentacionin edhe me ligjin, domethënë të mbahen në çdo 4 vjet, qofshin ato lokale, qofshin ato parlamentare. Mirë, po politikanët i kanë llogaritë e veta, vendosin vetë për atë punë, kanë drejtën që të vendosin vetë, po unë si kryetari i odës ekonomike të Maqedonisë Veriperëndimore nuk kam informat të konfirmuar se mund të ketë zgjedhje parakoshme. Sipas qëndrimeve të institucioneve më të larta, po edhe sipas takimeve që i kena pas edhe me premierin, po edhe me ministrat në përgjithësi të pjesës që mbulojnë në sektorët ekonomik, nuk planifikohet zgjedhjet parakoshme, për arsye se janë të pakuptimta. Ato ndikojnë negativisht te bizneset, ata që kanë planifikuar të investojnë, i ndalin investimet, i ngadalsojnë, presin të përfundojnë zgjedhjet. Po mandej kemi edhe probleme tjera që paraqiten në zgjedhjet, edhe shteti, te investimet kapitale, kur hin procesin zgjedhor, edhe ato prolongohen. Pra në aspektin ekonomik, mbajtja e zgjedhjeve jashtë asaj që janë planifikuar ndikojnë negativisht. Negativisht. Pa diskutim, negativisht ndikojmë, këtë mo e thona jo pse dojnë ata thona, pse ne nuk kemi ndikim zgjedhje, po e thona për arsye se e kena përjetuar se ashtu ndodh në sektorin real ekonomik nëse mbahen zgjedhje atë vit. Domethënë, gjysma e vitit gati dështon te bizneset, nuk investojnë, gjithashtu edhe te projektet kapitale, investimet kapitale, qeveria mund t'i ngadalson pak se i jep prioritet zgjedhjeve, kështu që ato veç negativisht mund ndikojnë. Ju faleminderit për pjesëmarrjen tuaj. Ju faleminderit për ftesën. Shikues nderuar, ndoshët kështu bisedën me kryetarin e odës ekonomike të Maqedonisë Veriperëndimore, zotrin Nohi Aliu. Ju faleminderit për vëmendjen, natën e mirë.